rritjen e potencës të ndikojnë në mënyrë në enët tonë të gjakut dhe bëjnë zjerimin enëve të gjakut dhe normalisht paraqisin një rrezikshmëri të posërisht të personat që kanë të bëjnë me smundje të enëve të gjakut, me smundjen aterosklerozës, e cila ku ena e gjakut është e dëmtuar. Shiqoni përdorimi i këtij banë, posërisht ke pacientët më të moshuar dhe pacientët që kanë me smundje kardiovaskulare, që kanë përpësuar infarkt, se kanë dëmtime të enëve të gjakut, ena e gjakut është jo elastike. Pra se gjithë faktorët që ndikojnë të faktorët që i përmendën, ndikojnë që enët e gjakut në enët e gjakut deponohen materiale indirore dhe enët e gjakut bëhet e ngurt dhe zakonisht përdorimi këtive medikamente mund të çojnë deri në përcitje enëve të gjakut nëse enët e gjakut është jo fleksibile, jo elastike.